Shtetet e Bashkuara të Amerikës vlerësojnë se draft statuti i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, që është prezantuar qeverisë muajin e kaluar, është në përputhje të plot me kushtetutën e Kosovës. Pas i përmendi përfshirjen e SBA-s, ambasadori Jeffrey Hovenir tha se fjalën përfundimtare për draft statutin do t'a jap gjykata kushtetuese e Kosovës. Duhet të jetë në përputhje me kushtetutën aktuale të Kosovës, asnjë ndryshim kushtetues nuk duhet të kërkohet, duhet të jetë në pajtim me vendimin e gjykatës kushtetuese, nuk duhet të ketë autoritete ekzekutive, nuk duhet të jetë një shtrejse rije qeverisjes, duhet të jetë në përputhje me pikëvështrimin e dhënë në janar nga këshilltari i Departamentit të Shtetit, Derek Chollet, dhe zëvendësim sekretari Gabriel Escobar. Ne besojmë se ky draft statut që është dhënë qeverisë së Kosovës i përmbush këto kritere. Duke folur për afatet kohore dhe rëndësinë e zbatimit, ambasadori ju referua deklaratës së përbashkët të kancelarit të Gjermanisë, presidentit të Francës dhe kryeministrës së Italisë. Ata përdorin gjuhë si urgjente sa më parë të jetë mundur, pra ka një urgjencë, ka një dëshirë për të parë atë të lëviz shpejt dhe kjo tani është pjesë e bisedave tona me qeverinë. Nuk ka arsye që qeveria Kosovës të mos lëviz përpara me këtë draft statut. Kryeministri shprehu gatishmërinë e tij për ta pranuar në tërësi vetëm disa javë më parë. Ne po punojmë që të shohim të kryer si një element të strategjisë tonë më të gjerë. Kjo nuk është vetëm për asociacionin e komunave me shumicë serbe, nuk mund të jetë, është për arritje zbatimit të plotë në tërësi të gjitha obligimeve të dialogut. Komentet për kushtetueshmërinë dhe autonominë për serbët në kohën kur drafti nuk është publik, ai quajte të pavenda dhe gati histerike. Para së gjithash jam argëtuar me numrin e njerëzve që kanë interpretuar një draft statut të cilin nuk e kanë parë. Kjo është një trik mjaft mbreslënës. Në fund të fundit ata që nuk e kanë parë statutin nuk kanë as bazë të mjaftueshme që të japin mendime për këtë draft statut. Nuk e shoh se si mund të ketë autonomi në këto rrethana. Ambasadori theksoi se draft statuti nuk përmbahet sekret, por se diskutimet janë duke u zhvilluar në kushte diskrecioni e konfidencialiteti me qëllim të përparimit dhe se në kohën e dur ai do të jetë i qasshëm për publikun.